Përshëndetje miq të dashur, mirëmëngjes nga mëngjesi në Dritare. Shpresoj që të jeni zgjuar mirë edhe ta keni nisur ditën me energji të mirë. Ne do ta nisim me aktualitet edhe me lajmet, se s'mund ta nisim ndryshe. Ju e dini që lajmet më të fundit i gjeni në Dritare.net. Mjafton të klikoni aty edhe do të updatoheni me të gjitha lajmet e fundit. Edhe nea që na shpalos aty dritaren ton, dritaren e lajmeve të mira, pavarësisht se jetojmë në kohë ku lajmet nuk janë në fakt edhe aq të mirë, sepse flasim për luftë edhe flasim për situata të cilat shkojnë deri në tragjike. Në fakt unë do ta nis edhe lajmi i parë, cilin unë do ta nis është tragjik. Ngjarje e rëndë në Greqi, familja shqiptare prej 4 antarësh është gjetur e vrarë. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në një familje shqiptare në Greqi. 4 antarë të një familje shqiptare janë gjetur të vdekur. Fillimisht, në fakt, është raportuar se është bërë fjalë për një masakër ku babai shqiptar ka vrarë gruan, fëmijët dhe më pas është vetë vrarë, por më pas sipas burimeve policore ka rezultuar se në fakt ka qenë ish bashkëshorti i gruas i cili ka vrarë çiftin dhe 2 fëmijë, duke lënë të gjallë vetëm të birin 11 vjeçar, i cili ishte fëmia i martesës së tij të mëparshme me viktimë, ngjarje e rëndë. E nisim kështu me një ngjarje të rëndë edhe është më prekse edhe fakti që është një familje shqiptare. Do të kalojmë në një tjetër lajm. Në fakt dua të kaloj tek lajmi a mund ta shtyp Putini butonin e bërthamoreve. Ekspertja, po, ai mundet. Eksperta Fiona Hill, ju mund ta ndiqni të gjithë intervistën e plotë të ekspertes në fakt në Dritare.net. Fiona Hill, një nga ekspertet e Rusisë me sytë më të qartë në Amerikë, dikush që ka studiuar Putinin për dekada, ka punuar në administratën republikane dhe demokratike dhe ka një reputacion për të treguar të vërtetën, të fituar ku ajo dëshmoi gjatë seancave të shkarkimit për ish shefin e saj, presidentin Donald Trump. Doja të dija se çfarë ka menduar ajo teksa ka parë pamjet e jashtëzakonshme. Në fakt është një rrëfim edhe i personit të cilit ka intervistuar Fionën. Çfarë njohurish edhe çfarë mendon se Putini ka në mendje edhe ka motiv dhe cilat janë objektivat e tij. Intervista është goxha e gjatë, është goxha e plot edhe ka goxha informacion, kështu që klikoni në Dritare.net për ta ndjekur të gjithë intervistën e plot të Fiona Hill. Fiona Hill ka kaluar shumë vite duke studiuar historinë. Dhe në intervistën me gazetaren, ajo ka insistuar vazhdimisht se tendencat e historisë evropiane po kryqëzohen në Ukrainë tani. Ne jemi, ka thënë ajo, në mes të luftës së tretë botërore, pavarësisht nëse e kemi kuptuar plotësisht apo jo. Në fakt ne do të flasim pas pak edhe për këtë luftën kibernetike me një ekspert IT-je, nëse ai beson ose ka besuar që lufta e tretë botërore do të ishte në fakt një luftë kibernetike. Unë kam qenë një ndër ata persona që ka menduar se lufta e tretë botërore do të ishte një luftë kibernetike. Do të flasim për këtë dhe më tepër me ekspertin e IT-s, por unë juftoj që të shkoni të klikoni në Dritare.net dhe të ndiqni intervistën e plot të Fiona Hill, ndoshta edhe për të marrë një tabel më të qartë të ngjarjeve të fundit edhe të historisë, ta themi kështu, për luftën në Ukrainë edhe për konfliktin me Rusinë. Do të kalojmë në një tjetër lajm. Të gjitha lajmet lidhen në fakt me situatën në Ukrainë, kështu që qyteti nuk e humb shpirtin edhe në kontrollin rus. Shpeshherë merren edhe rrëfime të personave dhe të qytetarëve ukrainas, cilët shprehen për media të ndryshme botërore për situatën në Ukrainë. Nëse ndokush tenton të arratiset nga qyteti, rrezikon të vritet. Kështu shprehet një grua nga qyteti Ivankiv në veri perëndim të Kievit. Kjo zonë tani është në kontrollin e ushtrisë ruse pas luftimeve të ashpra javën e kaluar. Gruaja në një intervistë për BBC, ashtu siç edhe e theksova, ka refuzuar të japë emrin e saj, siç ndodh në fakt me të gjithë personat të cilët shprehen, teksa shprehet se askush nuk ndihet i sigurt kur del nga shtëpia, sepse në fillim ushtarët hapin zjarr drejt civilëve. Por gjithsesi ajo dhe të tjerë duhet ta merrnin këtë risk në mënyrë që të blinin ushqime gjatë asaj kohës që dyqanet ishin të hapura. Të hënën varrosëm një grua e cila u doq në shtëpinë e saj gjatë kohës që bënim granata. Me siguri ajo pati një sulm në zemër, ka thënë ajo, ne e varrosëm atë në kopsht sepse nuk guxonim të shkonin në asnjë vend tjetër. Disa vullnetarë kanë qenë duke ndihmuar për të evakuar familje, shtëpitë të cilëve u shkatërruan në një pallat shumë katësh. Pra njerëzit janë duke u përpjekur të bëjnë diçka në këtë situatë horrori dhe terrori të çmendur. Ne nuk po e humbasim shpirtin ton, ka thënë ajo. Në fakt, një ditë më parë deklarata që kanë ardhur nga Ukraina kanë qenë që janë vrarë më shumë se 2000 civil. Do të kalojmë në një tjetër lajm. Historia jashtëzakonshme e vajzës që solli në jetë djalin e saj në një bunker në Kiev.
Viktoria është një qytetare ukrainase, ka përshkruar ngjarjen më të bukur të jetës së saj, ndjesinë e të bërit nën për herë të parë në ditën e dytë të pushtimit të Rus. 32 vjeçaria ka rrëfyer historinë e saj të jetës se si e lindi djalin e saj në një bunker nëntokësor që u transformua praktikisht në një spital. Do të lexoj pak nga historia. Ishte dita e dytë e luftës, isha vërtet nervoze pasi po dëgjonim shpërthime, po lutesha të takoja djalin tim. Fillova të pastroj gjithçka në shtëpinë time duke u përgatitur për fëmijën. Madje edhe kur filloja të ndjeja dhimbjen, nuk mund besoja që do të lindja gjatë luftës. Unë dhe burri im kishim frikë të shkonim me makinë në spital për shkak të shpërthimeve. Fillimisht na u desh të kalonim rreth 30 minuta në radhë për të marrë gaz, pastaj po kalonim nëpër Kiev ku rrugët ishin bosh. Nuk e kisha parë kurrë një qytet kaq të zbrazët. Dëgjuar zhurmën e sirenave, ishte e frikshme tamam si një film, kur po përpiqesha të qëndroja pozitive. Kur mbërritëm, të gjitha dritat ishin fikur, sepse stafi i spitalit kishte frikë se mos bombardohej godina e spitalit në këtë rast. Doktori im na takoi dhe na dërgoi në një dhomë shumë të rehatshme dhe plot ngjyra, por 2 orë më vonë dëgjuam sirenat. Gjithçka ishte shumë e zhurmshme. Gjatë shtazanisë kisha bërë kurse yoga, u përgatita për një lindje të lehtë pasi kisha bërë kurse. Por në fakt nuk ka rezultuar ashtu. Doktori tha se duhet shkonin në strehën e bombave, kishte panik teksa njerëzit po nxitonin. Nuk mund vishte as pantallona sepse ishte shumë e dhimbshme. Kur hym në strehë, mbetëm të tronditur. Ajo ishte ndërtuar në kohën e regjimit sovjetik dhe nuk ishte mirëmbajtur pasi ishte shumë lagështi dhe ftohtë, ka rrëfyer ajo. Ne u caktuam të shkonim në një dhomë të vogël pa derë, por vetëm një perde dushi na ndante nga dhoma kryesore me 50 persona brenda saj. Nuk kishte teknologji mjekësore, vetëm një karrike ginekologjike. Po përpiqesha të mos shikoja nga ajo karrike dhe shpresoja të kthehesha në spital shumë shpejt. Pasi më plasën hurat, doktori më tha: "Okej, do ta bëjmë këtu, është shumë e rrezikshme të presësh." Në atë moment nuk kisha frikë sepse dhe i besova mjekut tim, e vetmja gjë që në mendjen time që kisha në mendjen time ishte që të mbaja djalin tim në krah dhe të jepja fund dhimbjes ka rrëfyer. Ajo u gëzova shumë kur pash djalin tim, Fedor, me flokët e zeza duke si një kopje e vogël e burrit tim, i cili preu kordonin. Kur e mbajta Fedorin në krahëror, ai ishte shumë i ngrohtë, ndërsa e mbaja në bunker i thash: "Ti je me fat, je unik, je i lindur në Ukrainë, je një ukrainas i ri." Çdo mëngjes tani zgjohem pak më herët vetëm për ta parë atë duke fjetur. Ai duket si një ëngjël i vogël. Unë gjithashtu shikoj nga e dritarja për të parë nëse ndërtesat kanë qëndruar në vendet e tyre apo nëse janë rënuar. Shpresoj që djali im të përjetojë këtë luftë vetëm nga historitë dhe mos ta ndjej si në jetën reale, siç në fakt e joma po e përjeton. Unë nuk dua që ai të di për luftën e vërtet. Pavarësisht luftës, Fedor ka sjell kaq shumë dashuri, lumturi dhe mirësi në shtëpinë tonë. Ne kujdesemi për të dhe kjo na bën të lumtur. Unë shpresoj dhe lutem për paqe pasi ai është një ukrainas i ri. Ai duhet të rritet në një Ukrainë të re. Ka rrëfyer Viktoria emocionet e saj. Në fakt e lexova të gjithën sepse historia ishte shumë prekse dhe tregon të gjitha ndjesitë që ka përjetuar një grua që sjell në jetë një fëmijë në një situatë të tillë. Do të kalojmë në një tjetër lajm. Një tjetër shtet ish sovjetik do të aplikoj për antarësimin në BE. Ju e dini që Ukraina ka bërë të ditur edhe ka firmosur edhe presidenti i Ukrainës për të antarësuar në Bashkimin Evropian, ka bërë kërkesë, por një tjetër shtet do të aplikoj për antarësim në Bashkimin Evropian. Gjeorgjia në këtë rast, një ish vend sovjetik në brigjet lindore të detit të Zi, pritet të aplikoj në mënyrë urgjente për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Lajmi është bërë ditur nga partia në pushtet Georgian Dream pas zhvillimeve të fundit në Ukrainë. Kreu i kësaj partie ka thënë për gazetarët se do t'i kërkoj Unionit Evropian të rishikojë aplikimin e Gjeorgjisë për t'u antarësuar në mënyrë urgjente dhe t'i garantojë asaj statusin e vendit kandidat. Nuk dihet se si do t'jenë në fakt edhe zhvillimet me këtë pjesë, duke qenë se duhen vërtet shumë vite për të bërë së pari vend kandidat, pastaj edhe për të marrë statusin e një vendi të Bashkimit Evropian, kështu që nuk dihet se si do të jenë zhvillimet edhe brenda Unionit edhe jashtë. Gjeorgjia është një vend që gjithashtu ka problemet e saj me Rusin. Prej vitit 2008 Rusia kontrollon rajonet e Osetisë së Jugut, ku trupat ruse dëbuan me forcë ushtrinë vendasi, kështu që nuk dihet se çfarë do ndodh me këtë pjesë. Realisht nuk ka pasur një reagim nga Bashkimi Evropian të mirëfillt, kështu që do të presim. Do të kalojmë tani tek ajo pjesa cilën ne kaq shumë kemi dëshirë që ta lexojmë. Enea, duke qenë se plani im është këtu, nuk shikohet që unë kam këtë në dorë. Dhe nuk dua që ta mbaj kështu, por dua ta mbaj në largësinë e duhur, ndaj edhe kam telefonin në cilin lexoj.
lajmet. Do të kalojmë tani tek horoskopi i datës 3 mars, që është për ditën e sotme. Do të lexoj Luanin. Mos reagoni në gjakmëzësi e sipër gjatë kësaj dite sepse do bëni gabime që i vuani gjithë jetën. Në ndikimin e Marsit, ju të dashuruarit do përballeni me disa situata të sikletshme. Gjithsesi mos u shqetësoni sepse do i kaloni pa problem ato dhe në mbrëmje do të rindizet pasioni si më parë. Të lutem Enea vër horoskopin aty se unë gjakam si. Për ju beqarët nuk do jetë ditë me fat dhe nuk do të ketë takime interesante në punë, do t'jeni shumë të kujdesshëm dhe të matur. Asgjë nuk do ju nevrikoz dhe kjo do jetë pika më e fortë për të arritur atje ku keni dashur. Ekuilibri buxhetor do të mbrohet nga yjet. Do jeni më të favorizuar se më parë dhe do keni një përmirësim të ndjeshëm të ardhurave. Unë e theksoj dhe ritheksoj se kjo e përmirësimit të ardhurave lidhet, mendim personal, lidhet me faktin që jemi në fillim të muajit, kështu që kemi do të marrim rrogën. Kalojmë tek akrepi. Po Enea? Do ta lexoj edhe peshorin për prit. Një çështje e lëm pezull prej kohës, sot do të mundet të zgjidhet fare lehtësisht, do të jeni më të kujdesshëm dhe do ndiqni instiktin. Në jetën tuaj në çift gjithçka do të rregullohet nxitimthet, edhe nëse keni pasur probleme, duhet të qetësoheni sepse klima do të ngrohet. Te ju beqar do të ndikojë mjaft Plutoni, i cili do ndez atmosferën. Do sjell pasion dhe shumë kënaqësi, ka mundësi që personi që do takoni të jetë dem ose luan. Në punë do jeni perfeksionist dhe nuk do lini asgjë pas dore, gjithçka do jetë e kuruar deri në detaje. Prandaj shefa do ju vlerësojnë më tepër, ndoshta do merrni dhe ndonjë bravo. Duke u treguar të matur me financat, do të mund të keni edhe surpriza shumë të këndshme. Do të lexoj, do lexoj gaforren, se nuk e di pse nuk e lexojmë gaforren. Ne pjesën më të madhe të stafit e kemi gaforren, në fakt. Gjatë kësaj dite do jeni më të frymëzuar fal Mërkurit dhe Jupiterit. Jepini edhe pak më shumë kuraj vetes dhe keni për të arritur atje ku dëshironi ju gaforren. Nëse jeni në një lidhje dhe ndiheni të lumtur, asgjë nuk do të mund ta prish atmosferën romantike që është krijuar, më falni. Entuziazëm dhe mirëkuptim pafund do të ketë sot për ju gaforret. Ju beqarët duhet përfitoni sa më shumë nga liria që keni, sepse do e kërkoni atë dhe nuk do ta gjeni më. Në punë mos kërkoni perfeksionizëm, por bëni gjërat më të rëndësishme ju gaforre. Sektori financiar do jeti mirë dhe do kryeni investime të cilat do ju bëjnë të ndjeni të lumtur. Gjithsesi, edhe pse buxheti do jeti stabilizuar, shmangni rreziqet e mëdha. Ta lexojmë dhe peshoren që Enea mos të na mbyll transmetimin dhe do të kalojmë në intervistë. Mendoni mirë para se të veproni gjatë kësaj dite ju peshore dhe keni për të përfituar shumë. Mendimet e të tjerëve dëgjojeni, por mos i merrni si bazë. Nëse keni një lidhje edhe pse do jetë paksa irrituese sot, ajo që keni në krah do të jetë shumë e duruar dhe do ju lërë të shpreheni si të doni. Enea, ju beqar do të jetni hapat më tejshëm dhe me atë që keni kohë që e pëlqeni dhe mund të mendoni edhe për zyrtarizime të shpejta. Shfrytëzojeni sa të mundni këtë ditë në punë, nëse punoni në fushën e industrisë, keni për të marrë një lajm të mirë që do ju shtojë edhe më shumë dëshirën për të bërë përpjekje më tej. Sektori i financave do të jetë në qetësi të plot, por mos shpresoni të fitoni ndonjë llotari, as mos u ankoni sepse ka edhe më keq. Kjo e fundit ishte shumë e bukur. Tani kur Enea të më jap, do të jemi në lidhje Skype me një ekspert IT për t'i bërë disa pyetje të cilat na vinë rrotull kokës, po na vinë edhe rrotull aty në newsroom, po edhe kur bëjmë Lajme pyesim gjatë gjithë kohës, kështu që Tomi Kallanxhi do të më japë përgjigjet për të gjitha pyetjet që kam për luftën kibernetike, çfarë do të ndodhë nëse sistemi do të bjerë ashtu siç ndodhi disa muaj më parë kur mbetëm goxha orë pa rrjetet sociale, çfarë ndodh, nëse do të ndodh e njëjta gjë, çfarë qëndrimi mbajnë gjigantët e teknologjisë në fakt për luftën në Ukrainë. Për gjitha këto do të flasim me ekspertin e IT-s Tomi Kallanxhi, për cilin në fakt sa herë që unë kam pyetje në këtë pjesë, Tomi më vjen ndërmend edhe më vjen t'i shkruaj dhe t'i them të bëj këtë pyetjen për teknologjinë, të bëj këtë pyetjen për lufta kibernetike, kështu që unë sot vendosa që gjitha këto pyetjet ta zhvillojmë t'ja bëjmë në këtë intervistë në mëngjesin në Dritare. Ne e kemi Tomin? Tomi, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Faleminderit që pranove, e di që je shumë i zënë me punë, kështu që shumë faleminderit që pranove, po kemi disa pyetje. Jepi. E para që duhet të them është që unë në fakt kam menduar që lufta e tretë botërore do të ishte luftë kibernetike, edhe nuk do binim prap në përsëritje të luftës
Nuk do ishte në të njëjtën vazhd. Menduar ndoshta në luftë ndërplanetare, po që Po, ajo që duhet të të pyes pyetja e parë në fakt është para disa ditësh është deklaruar edhe është përfolur edhe kanë shkruar edhe autoritetet ukrainase që Ukraina do të ndërtojë një ushtri IT. Çfarë është një ushtri IT? një ushtri IT është momentanisht është në një grup i madh në Telegram me gati 250.000 persona. Janë njerëz vullnetar, siç është në luftën fizike dhe në luftën digjitale. Janë njerëz që me dëshirën e tyre ndihmojnë duke sulmuar, duke reaguar, duke raportuar, duke ndihmuar Ukrainën që të ketë një vizibilitet më të mirë se sa Rusia online. Kështu që është një lloj mbrojtje, si ta themi, po në këtë rast, në këtë mënyrë. Po mirë, dua në fakt ta bëj këtë pyetje, ndoshta është pyetje shumë klishe edhe pyetje shumë thelbësore, por dua ta bëj se e themi gjatë gjithë kohës që sulm kibernetik. Dua që pyetja e parë të jetë më thelbësorja. Çfarë është një sulm kibernetik, Tom, dhe çfarë do t'i bënte një sulm kibernetik botës? Botës jo, në rast konkret Rusisë ose Ukrainës. Në rast konkret Okej, në këtë rast konkret, një sulm kibernetik çfarë do të bënte? Një sulm kibernetik, sulmet kibernetike gjithmonë kur bëhen në shumicën e rasteve bëhen me njerëz brenda sistemit. Si në rastin e WikiLeaksin, në rastin e Edward Snowden, gjithmonë ishin njerëz brenda sistemit që rrëzonin sistemin. Edhe në rastin e Rusisë janë hakera rusë që janë pro-Ukrainës, që ndihmojnë nëpërmjet lënies hapur disa protokolleve, firewalleve etj. Që hakerat e tjerë që janë me Ukrainën të krijojnë sulme në sistemet raketore që janë në sisteme informatike, të vendosin një USB në një vend ku nuk duhet, një shembull më banal, vendosin një kompjuter të një ministrie të caktuar, të prekin infrastrukturën kritike që mund të jetë sigurimet, sistemet e mbrojtjes, sistemet raketore etj. Kështu që në moment që arrin edhe sulmohen këto, maksimumi që mund të arrihet në një sulm kibernetik mund të anullohet një sulm raketor. Edhe pse ata mund të shtypin një buton caktuar, ai butoni nuk funksionon. Okej, po Ukrainës tani çfarë do t'i bënte një sulm kibernetik i fuqishëm në këtë situatë që është? Në këtë situatë, domethënë, momentalisht janë duke i shkatruar shumicën e antenave dhe shumicën e pjesëve të komunikimit, por që në këtë moment që është, nuk është se do i bënte ndonjë gjë të madhe, sepse e gjithë Europa edhe e gjithë bota është me Ukrainën, kështu që të gjithë janë kundër Rusisë. Po, në fakt, para 2-3 ditësh në mos gaboj, kam lexuar që agjencia më e madhe e lajmeve shtetërore në Rusi është goditur, është hakeruar. Janë hakeruar jo vetëm agjencia më e madhe e lajmeve, por edhe shumë kanale televizive, që çfarë do të thonë kjo gjë? Në momentin që një kanal televiziv ishte duke dhënë një emision lajmesh, dinin pamjet të Ukrainës. Dinin pamjet luftës, dinin pamjet Zelenskit që fliste për popullin e tij, kështu që këto janë ato sulmet kibernetike që ndodhin, sepse sot televizionet nuk janë më si në para 10-15 vjetësh, po janë gjithë në cloud. Në rastin konkret, kjo që po bëjmë ne është gjithë në cloud, sikur të sulmohet një account UI në Facebook ose një kompjuter UI ose një router UI, e gjithë transmetimin do kalojë down. Kështu që kjo është një sulm kibernetik dhe gjithë kompanitë tashmë janë në cloud, kështu që e gjithë pjesa tjetër është një histori. Po kjo ndërmarrja Elon Musk, si është, domethënë do të na e shpjegosh pak më tepër? Po, Elon Musk ka nxjerrë një teknologji që quhet Starlink. Starlink është një internet service provider, një ISP, siç kemi ne kompanitë e internetit në Shqipëri. Por është planetare, domethënë nuk ka rëndësi ti mund të jesh në mal të morit edhe të kesh internet, ose të jesh mes të Saharas edhe të kesh internet me një nga këto antena.
dhe nuk varet nga kompanitë lokale, po varet direkt nga sateliti interneti. Duke qënë se flasim për këtë forcën e madhe që ka teknologjia, po gjigantët e mëdhenj të teknologjisë, çfarë po bëjnë në këtë, çfarë lloj pozicioni mbajnë në këtë luftën? Gjithë janë kundër, ta nisim që nga Visa dhe Mastercard, se edhe këto janë kompani teknologjike. Visa dhe Mastercard ka bllokuar totalisht gjithë kartat e banorëve të Rusisë. Shumica e njerëzve shkonin për të tërhequr para dhe nuk mundet të tërhiqin, sepse gjithë kartat kanë kaluar në blok. Facebook është duke bllokuar ta ghostwriters. Çfarë quhet një ghostwriter? Një ghostwriter quhen ta personat që hakerojnë faqet e banorëve të Ukrainës dhe flasin me mendimin pozitiv për Rusinë. Këta quhen ghostwriters. Gjithë kanalet e monetizimit të TV-ve kanë kaluar zero, domethënë asnjë kanal televiziv ose kanal YouTube-i që ka prerardhje nga Rusia momentalisht nuk monetizohet, domethënë nuk fiton para nga kjo gjë. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me Instagram, këto kompanitë e lajmeve që ju përmendët pak më parë, po ti kërkosh në search, nuk dalin. Kështu që janë izoluar domethënë parimisht tani Rusia është një Kore e Veriut digjitale. Po mirë, tani Tom, duke parë edhe lajmet, duke parë situatën, na duket sikur është vënë një buton i kuq, edhe pritet që të shtypet në çdo moment dhe s'dihem se çfarë do të ndodh. Tani, nëse shtypet nga ana kibernetike, nga ana e teknologjisë ky butoni, është më i fuqishëm se sa kjo lufta e vërtet që po ndodh dhe po shohim njerëzit që po vdesin çdo ditë? Po me sa duket po. Por Rusia ka dhe një anë të mirë që nuk e ka Europa dhe pjesa tjetër e botës, është që shumicën e shërbimeve si pune Google Maps, sistemet social network, i ka të gjitha in-house. Që çfarë do të thonë, janë kompani startupe lokale ruse, për shembull, në Rusi nuk është se përdorin Google për të kërkuar një diçka në internet, përdorin Yandex. Nëse duan të shohin një gjë në Maps, nuk përdorin Google Maps, por përdorin Yandex Maps. Nëse duan të hyjnë në një social network, nuk përdorin Facebook dhe Instagram, por përdorin është një social network që quhet vk.com. Kështu që parimisht se kanë kriju këtë çikë pavarësinë, por në momentin që i bëhet izolimi total teknologjik, gjithë kompanitë më të mëdha të IT-s janë larguar nga Rusia. Gjithë kompanitë më të mëdha të automobileve janë larguar nga Rusia. Gjithë kompanitë e fashionit janë larguar nga Rusia, kështu që parimisht Rusia momentalisht është një Kore e Veriut në një sipërfaqe më të madhe. Po, ky dezinformimi, do me thënë, në çfarë niveli është ti, si ekspert IT, dezinformimin që po bëhet? Se realisht bëhet sa informacion marrim, po edhe një dezinformim Sfida më e madhe tani është që të informohen njerëzit që janë në Rusi. Domethënë, sepse aty bëhet momentalisht është lufta e dezinformimit. Duke qenë që aty e kanë vetë në dorë gjithë kontrollin se çfarë duhet të dëgjojë një rus dhe çfarë nuk duhet të dëgjojë. Duke qenë që website-e ndryshme si Google nga Rusia kanë kaluar edhe down, nuk aksesohen momentalisht. Kështu që sfida më e madhe është që rusët fillojnë të kuptojnë se çfarë po ndodh realisht dhe duke për t'i treguar këtë gjë, janë duke u larguar gjithë kompanitë e IT-s e të më radhë. Sa për fake newsit, Rusia është dona e fake newseve, të e ka treguar edhe në fushatën e Trump, që ka pas një ekip shumë madh, nuk e ka pasur në Rusi, por e ka pas në Maqedoninë e Veriut, me diku të 250 persona, që prodhonin fake content për fushatën e Trump. Kështu që edhe nëse janë bllokuar IP, kemi shtete këtu afër që e bëjnë shumë mirë punën e dezinformimit. Po mirë Tom, po një rënje e sistemit, në disa muaj më parë patëm një rënje të sistemit, e filluam të dërgonim mesazhe se nuk dërgonim dot mesazhe në WhatsApp, e u bë një luftë e madhe. Çfarë do të ndodhte tani nëse do të binte fare sistemi për çdo lloj aplikacioni? Kjo gjë është pothuajse e pamundur, sepse nëse bie WhatsApp ka alternativa tjera, nëse bie Facebooku ka alternativa tjera. Nuk ndodh që të bien të gjitha në një kohë? Ato ranë sepse ishin pjesë e një kompanie. Ishin pjesë e një kompanie dhe kompania ndodhi një problematike caktuar, por që
që të ndodhi e gjithë kjo që thoni ju është kaloj down gjithë interneti dhe kjo që është pothuajse e pamundur momentasht. Okej, po mirë është lajm i mirë, që të paktën do ta kemi një mundësi. Ti si ekspert IT, çfarë mendon si mendon se do të ishte shoqëria jonë nëse ne nuk do të kishim akses në internet në kohë lufte? Tani, këtë gjë duhet inshallah s'dot, po nuk di të them, do adoptoheshim në një mënyrë të shpejtë, por që edhe kësaj, jo internetit, teknologjia i ka paraprirë. Është një aplikacion momentalisht që quhet Dritare, e ka lançuar Julian Assange i WikiLeaks, dhe është një aplikacion që krijon networke pa internet. Që çfarë do të thonë, lidhen Wi-Fi me Wi-Fi në njëri tjetrit pa përdorur një kompani telefonike apo kompani interneti. Kështu që njerëzit gjithmonë kanë gjetur zgjidhjen çdo lloj gjëje që ndodhi dhe po besoj se kësaj lufte si vjen fundi shumë shpejt, besoj në 6 mars është fundi, kështu që domethënë me 6 mars sipas teje është fundi. Po nga disa dokumenta jo zyrtare që ishin gjetur një grupi rus që ishte sulmuar një sistem, vendimi për nisjen e luftës ishte marrë që në 16 janar dhe nisja kishte dhe data synonte që ishte 26 shkurt me 6 mars. Kështu që le të besojmë që kjo është e vërtetë. Po shiko se në fakt tani janë edhe këto teoritë konspirative që presidenti amerikan dhe zëvendëspresidentja gabojnë ndonjëherë edhe në deklaratat e tyre se të shpërmendin dhe ca vende të tjera në vend të Ukrainës, kështu që e mendoj edhe e besoj edhe unë këtë. Kështu që ndoshta janë të shkruara mirë këto gjëra, por mbetet për tu parë çdo gjë se ne vetëm lajme të bëjmë. Po, patjetër. Po që le të besojmë që ardhmja e botës është një botë pa kufi, pa shtete, kështu që jemi një shtet i vetëm në gjithë planeti. Ashtu. Që lufta e ardhshëm në 2120 të jetë kundër në një planeti tjetër dhe jo kundër njëri tjetrit. Do t'ja ushqesh fëmijëve këtë lloj idesh, Tomi? Po, besoj se po, se nuk ka më rëndësi ku jeton me teknologjinë, nuk e besoj se ka më rëndësi locationi. Ti si një luftëtar IT-e, a do të shkoje në luftë, Tom? Nuk e di të them, se njeriu rrezikon sipas situatës, por që në momentin që do duheshe nuk e di. Nuk e di, ë? Shikoj se kam pyetur dhe një fotografe dhe ajo më ka thënë jo, nuk do shkoja. Në momentin që të vjen litari pyet tha. Edhe unë nuk e di, Tom, bashkohem me këtë pjesën tënde që nuk e di nëse do të shkoja, se dhe gazetarët pyeten shpesh për këtë pjesë, do shkoje të raportoje luftën atje? Nuk e di. Unë them që do ishe të raportosh dhe të luftosh në të gjëra të ndryshme, por që nëse të duhet ishe për të raportuar, do ishe një eksperiencë e bukur. Unë besoj se ti do të ishe një luftëtar i mirë IT-e atje në luftë. Pikërisht. Unë të falenderoj shumë edhe në fakt falenderoj në përgjithësi që na jep informacione sa herë që kemi kështu lloj pyetjesh edhe për këtë pjesën kibernetike edhe për pjesën e teknologjisë, jep informacione shumë të vlefshme që na i heqin ato dyshimet që kemi edhe këtë për 6 marsin që the do të bëj një lajm të mirë për këtë që the ato. Po sa në 7 mars e flasim prapë. Unë të falenderoj shumë edhe të uroj shumë sukses. Kalo mirë. Faleminderit. Ishte me Tomin, cilin sa herë që kemi ndonjë pyetje, unë e thash edhe më përpara, unë mendoj vetëm Tomin për të bërë pyetjet për këtë pjesën e teknologjisë edhe të IT-s edhe për të luftën kibernetike. Na tha këtë pjesën që në 6 mars do të përfundoj. Sa është data sot edhe 3 ditë do marrim raport edhe newsroom-i jonë që mos punojmë në këto 3 ditë se dhimbja e kokës ka arritur një nivel shumë të lartë, duke qenë se ne kemi kaluar edhe këtë pjesën e pandemisë, duke bërë lajme gjatë gjithë kohës, nga një luftë në tjetrën. Kush do ta jap një fletë lavdrimin në fund që kemi kaluar gjithë të situatë, vetëm ta kalojmë qitë mirë dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ju e dini që lajmet më fundit i gjeni në dritare.net, por programacionin e plotë e gjeni në DritareTv. Klikoni aty, ajo ikona e kuqe që keni. Bëni subscribe dhe ndiqni programacionin ton të plot, që nga Shqip nga Rutina Xhunga, Shqip nga Dritani Lajava në Dritare, Dritarja e doktorit, mëngjesi në Dritare.
që themi mirëmëngjes nga 2000 herë në ditë derisa përfundon mëngjesi në Dritare, që ta nisni ditën bukur dhe me energji, gatuaj në Dritare ku merrni recetat për të bërë drekën apo darkën për familjen tuaj. Edicionin e lajmeve që është nga hëna në të shtunë në orën 13:30. Kështu që për të informuar, për të marrë informacione të plota, klikoni në DritareTv, por edhe në Dritare.net. Unë në fakt do t'ju lë në shoqërinë e një historie, një reportazhi të veçantë që kemi bërë në Shëngjin me vajzat afgane, edhe ato kanë kaluar një periudhë goxha të vështirë në luftë dhe në trazira, edhe ju është dashur që të lënë të gjithë jetën e tyre atje në Afganistan edhe të vinë në Shqipëri apo të shkojnë në shtete të ndryshme dhe ende nuk e dinë se çfarë do të ndodhë me të ardhmen e tyre, ndoshta një krahasim edhe për të ndjerë empatinë e thellë për këto vende të cilat përjetojnë luftë, kështu që vajzat afgane e kanë rrëfyer historinë e tyre për herë të parë ekskluzivisht në DritareTv. Është një reportazh, një ndër reportazhet në fakt edhe për mua personalisht që do të mbetet gjatë në memorien time edhe në karrierën time, por edhe për Dritaren ka qenë një ekskluzivitet shumë i veçantë, kështu që unë ju lë në shoqërinë e rrëfimit të vajzave afgane, ndoshta shpresoj që shumë shpejt çdo gjë edhe me luftën në Ukrainë të përfundojë dhe të dëgjojmë rrëfime edhe histori suksesi dhe jo histori të tilla të trishta, por unë i besoj që atë dritën e shilën të tunelit e shohim dhe do ta shohim shumë shpejt dhe ashtu siç na tha Tomi, ndoshta më 6 mars vërtet do të përfundoj gjithçka. Ju lë në shoqërinë e reportazhit të vajzave afgane. Ne do të rikthehemi sërish nesër në po të njëjtën orë në Dritaren e lajmeve të mira. Gjithë të mirat. Miq të dashur, përshëndetje. Sot jemi në Shëngjin. Po fryn shumë erë, por kjo nuk na pengon që të vim këtu për të pasqyruar historinë frymëzuese të 4 vajzave afgane. Me to do të bisedojmë, por edhe do të gatuajmë. Kështu që na ndiqni. Goca, përshëndetje. Sa po urahatova këtu në restorantin e gocave, është ngrohtë, ka shumë aromë ushqimi, por do të ham pak më vonë. Tani do të bëjmë një bisedë shumë të këndshme me 3 gocat, të cilat do më prezantojnë vetë, sepse të them të drejtën, emrat e tyre nuk i mbajta mend. Kështu që do të prezantohen gocat, kemi qeshur disa herë, sepse disa herë nuk i mbajta mend emrat, por ato do të prezantohen dhe do të bëjmë një bisedë shumë të këndshme. Goca, edhe një herë përshëndetje, tani do të më thoni emrat tuaj. This is Walwala Jalalzai. I'm Mariam Aslami. And I'm Asila Aslami. Goca të prezantuan dhe tani do të nisim bisedën e këndshme me to për t'i pyetur se si ka qenë jeta e tyre në Afganistan para se të vinin në Shqipëri dhe shumë më tepër derisa të vim tek restoranti që kanë hapur këtu në Shëngjin. Well, I was working in an American NGO as a program assistant, and I was busy working on exchange camps for Afghan youth. And I was a English teacher, and however I was a student in a university as well, and I was studying economy. Okej, goca, më treguat se çfarë bënit gjatë kohës që keni qenë në Afganistan dhe si ka qenë jeta juaj atje. Po si e keni përjetuar gushtin, periudhën ku ishte luftë në Afganistan dhe ju më pas detyruat që të vinit në Shqipëri? So I was feeling disappointed, broken. I still feel disappointed about what happened to our country, to our nation, and especially the things that we did through 20 years and the things that we achieved through 20 years. We lost everything. It's like starting again from zero. So of course it was a dark moment of my life. It was a bleak moment of my life, I can call it, like in my 22 years life. That was a point where I felt like down, deep and dark. So actually before the Taliban attacked Afghanistan, we had a simple and happy life. That was, again, it's totally not only me, all people are totally disappointed because they lost their hopes, they lost their goals, and they lost whatever they achieved. So that's something harmful for everyone.
متاسفانه بعد از اینکه طالبان آمد احساس بسیار ناامیدکننده بود، چون متاسفانه بسیار دخترها و بچه‌هایی که بودن نتونستن درسشون ادامه بدن و اما قدر تحصیلم که کردن متاسفانه حیف شد. Asila na foli diçka në gjuhën afgane, duke qenë se nuk e flet shumë mirë anglishtën, por na e përkthye. Tani unë dua të di se si është jeta e vërtetë e një gruaje afgane nga sytë e tyre, nga sytë e gocave dhe vajzave afgane. Ato do të na tregojnë ndjesitë e tyre, të vërteta para edhe pas luftës që u bën gush në Afganistan. So in the city, ladies were like before Taliban took over, they were all educated, they were doing their jobs. So ladies were doctors, ladies were lawyers, ladies were working in all aspects of a society. But and in rural areas, to be honest, in villages, it was still before Taliban, ladies were not allowed to do their basic education. And after Taliban, so of course all the ladies, all the women are worried about their education, about their career, and about what will happen to them. And still their destiny is like ambiguous. They don't know what will happen to them, and still we don't know what will happen to them. As when Taliban came first, they were saying like we will give the rights for them to be educated, to work and blah blah. But now they are all denying those facts. Now they are doing all the acts opposite of what they said. So I think they are going against the rule of democracy, against the rule of human rights, and even against the rule of Islamic rights. So in Islam, girls and ladies has the rights to do the education, to do their parts of job, to do whatever they want. That's why I am really worried now a lot, because at the first I was thinking they are changed. They might bring some changes, but they didn't do, and they are like doing opposite of what they said. So actually in Afghanistan, they do not obey the rules of women's and men's rights, but it's especially for women. It's a hard situation for those, and they cannot continue their education. They cannot have their business or their jobs. So even if it's governmental or it's private NGOs, they just closed all the private NGOs especially for the women. And even they're totally like they stay in a jail, not in a home or not in their country. That's something really, even it feels really bad that stay all the life at home. Even if they go for something simple like shopping, they must go with their brothers or with their husbands. They cannot go alone, and it's really harmful. Vajzat po na tregojnë historinë e tyre se si është jeta e një vajze afgane atje në Afganistan, dhe unë në fakt dua të di nga ato se cila ka qenë ëndra e tyre më e madhe, ndërkohë që kanë qenë në Afganistan, dhe më pas cila është ëndra e tyre më e madhe këtu. The only dream I had back in my country was to do my master IR in international relationships, and so I wanted to do my master at USA in Fulbright scholarship and came back and serve my community. So I have my bachelor in psychology, so I wanted to do my master at IR, so both the combination of so I could work for human rights, especially I am from a small town in Ghazni, a province of Afghanistan which was very insecure and which is still very insecure. So in there, ladies are not even allowed to like decide about their future, about their wedding, about their clothes, about their education or whatever. So it was my only dream that I want to go back to my village and work for them, but unfortunately I ended up somewhere in the world that I even don't know what will happen to me now. So actually the most important ambition that I have in my life was being an ambassador. I tried my best to even I made my small goals to achieve whatever I want, to serve for all the community, for all Afghans.
But unfortunately nowadays when I see Afghanistan's situation, a girl even cannot go to school, so how can I be an ambassador? Even being an ambassador for a girl is something very hard for in Afghanistan. But however, I tried my best. I studied a lot. I was studying my major, that was economy. However, that's something different from being ambassador, but I tried my best to be an ambassador. And I will be. That's something, I will achieve it what I want. It doesn't matter how is the situation. I hope it will be better. And if the Taliban change or someone else become a president, so it doesn't matter for me. I will be. Even the situation is not good, but we never lost our hopes. Po tani, goca, çfarë ëndrash keni këtu në Shqipëri? Before coming to Albania, I was thinking about my private goals, about my private life, but now I'm thinking as a nation. I'm just hopeful for my country. My only dream is a peaceful Afghanistan. My only dream is an Afghanistan full of human rights, actually, and that I need Afghan girls to be more bold, more brave, as they are already. We have went through a lot, believe me, in any nation, if that things that happened to us would have happened to any other nation, they would have been mentally broken. And we are still working, we are still hopeful, so I still see a beautiful future for Afghanistan. So I don't have like a personal dream right now. My only dream is a peaceful Afghanistan. Si jeni ndjerë në ditën e parë që keni ardhur në Shqipëri dhe si ndiheni tani pas disa muajsh? When I came first, so I was in a little shock as we went from a huge trauma. So we came here at the middle of night, so the place, the city and everything was so strange. I haven't heard about Albania before. I haven't heard the name of Albania before. So that was kinda weird and kinda strange for me. But when I went to outside on the first day and on the next day, so I saw the culture and the people are a little similar to Turkey. So I was thinking it's kinda similar to Turkey, so I didn't know before anything about Albania. But now I feel it's like our second home right now. So the people are so generous, their kindness, their generosity, their selfless, amazing. And we are thankful to the government of Albania, to the people of Albania. Whenever they see us on the street and everywhere, they are being so kind. So kindness does not cost anything except like behaving good, except a smile, except a goodwill. So they have given us a lot and we are thankful to them. Same to me when I came here. I didn't heard about the Albania before. So I was thinking that which kind of country will be, that which kind of people will live there. That's something strange. But when I came here, I see the places, I saw the people. They're so hospitable, they're so kind. I love their kindness, and I love it. When I came here, the things that I thought before and the things that I see, that were totally different. As I feel right now, I love Albania. That's something. Here is something I never feel that I came from other country. It's like my second home, and that's amazing. Unë në fillim përmenda 4 vajza, sepse në fakt janë 4 vajza që kanë këtë restorantin e bukur këtu, me ushqime tradicionale afgane. Por 2 vajza do më shpjegojnë se si ka nisur ideja dhe e gjithë puna e tyre këtu në restorantin e vogël afgan. Okay, so when we came here, so we missed a lot our country,
even if it gets started from the food, from the people, from the home, from the parents, from the everything we left behind. So I was thinking the only thing now we can do is we can cook our food in here. So we cannot bring our country in here, so we cannot bring our parents in here, we cannot bring the things that we left in our country, but the only thing we can do is we can cook our traditional food in here. So we were walking by the beach side, so I saw this shop. It was empty on that time, so I was thinking why we should not take this shop and like open a restaurant, an Afghan restaurant. So we were all like joking, you will be waitress, you will be cooking, you will be this and that. So it was a joke for us, but like, so who knows that it becomes a reality. So again, it's about Albanian people, we are thankful to them. So I asked the owner if I can get this shop. So she is a very kind lady, so she did a lot to us, and not only her staff are always helping us, even if it's about like shopping stuff to our restaurant, even if we are using the old shop is there and the furniture and the stuff is there, we are only cooking in here. So the asset was not a lot, the asset was not much higher. It was the only thing that I and Mariam like had a shared business in that. So we started the business and we were not thinking of so it's going very well, alhamdulillah, and we were not thinking of doing a business. Especially my field was psychology, and I was thinking of doing a master in IR, international relations. So I ended up in business, and this is something like twist, but still it's beautiful. I really enjoy what I do. It's not a 9-to-5 job. I'm constantly thinking about restaurant even when I go to sleep. So I am doing a to-do list for what should I do tomorrow, what should I buy tomorrow, and what can I add to my recipes, and what can I add to my menu. So I'm loving the work what I do, and I'm thankful for the Albanian people like that they allowed us to do the things. So in a country you came new, so it's hard, like you cannot do it if they are not allowing you to do so. And of course my partner and other girls that made it up, and we are like happy. So actually when we try to have a kind of a small business, at first I asked many people and many Afghans that what you missed a lot. They said we missed a lot of our foods. However, their fellows dishes are delicious, but that's something fact that people when they go somewhere else did miss their country and their foods. So when I speak to Walwala, she said why we should not help them. So we try to help them, and if we cannot do anything bigger than this, so at least we can have something for them, like we can cook for our traditional foods for them. So when we talked to the owner, so they said that you can start it here. That's something, even it's a good experience for us that we start our business here, but we are hopeful to have a new branch in somewhere else, or we can have our business we can have a big brand, like all around the world should know our brands, our foods, yeah, like KFC or McDonald's. So that's a big hope, and we are lucky that we started from such a country, and again we are thankful of Albanians. Tani ne jemi në restorantin e gocave dhe nuk mund t'ikim pa provuar gatimet tradicionale afgane. Vajza do të më thonë se cilat janë gatimet tradicionale afgane dhe ato cilat do t'jenë këtu në tavolinën tonë. So we have 5 kind of foods in our menu, and 2 or 3 kind of drinks, but we will bring you 2 of our famous foods, one of which is called ashak. So it's very famous in Afghanistan when we have gatherings, when we have parties, and when we invite someone very special, we actually cook this dish. And the other is called bulani, which Mariam will explain.
So bolani is something, it's traditional for us. So again, we cook it when we go for picnic or some holidays. It's made of dough, and we have three kind of taste of this. One of them is leek, pumpkin, and potatoes. The drink that is really famous, we mostly eat it with bolani. That's we call dor. It's made of yogurt, cucumber, and dry mint. So now I'm gonna cook our traditional food that we call bolani. It's made of the dough and the leek. So I'm gonna cook it right now. That's what we are done with. Vajzat kanë gatuar për mua, ashak dhe bullani. Nuk e di nëse e kam thënë mirë, por gocat më konfirmojnë që e thash shumë mirë. Në fakt, ju thash vajzave se të vëmë një mbulesë të tavolina, kur po përgatisnin dhe më thanë që jo, ne atje në Afganistan nuk vendosin mbulesë, kështu që na treguan edhe një tjetër pjesë nga kultura e tyre. Unë do të shijoj të dyja gatimet. Kam edhe këtë pijen tradicionale afgane që shoqërohet me të dyja gatimet, edhe këtë salsën djegëse, siç më thanë vajzat. Unë i falenderoj të dyja, të katërta në fakt, që na mirëpritën në këtë restorantin e vogël dhe me shumë dashuri nga tradita e tyre afgane, dhe ju them që mirë se të vini në dritaren tonë. Thank you so much for coming. It is a pleasure to serve you, and of course we love the conversation we had with you, and hope we have you again and more Albanians in our restaurant. Thank you so much. So long live Afghanistan and Albania. Faleminderit DritareTv. Goca, shumë faleminderit, edhe mirupafshim, ju pres në Dritare, por ne do të vim sërish këtu. Bye. Mirë pafshim.